nga kuzhina Nerit, sot kam vendos me ndome juve një recet shumë nërvojshme për ata persona që e pinë cigaren, pra, për ndryshe për me lëmë duhonin, si që thujmi ne. Përbërsit që na nevojiten, si që përshifni, janë vetëm një përbërs, një melmes e freskt që është ma e shëndetshmja edhe ma e pasura me vitamina, pra që është kjo melmes është magdanozi i freskt për ndryshe petersilje në Gjermani. Ky melmes, pra magdanozi, për ndryshe petersilje këtu është shumë i pasur me vitamina, vitamin C, vitamin A, vitamin K, vitamin E, cink përmban, hekur, magnez, kalcium, pra është shumë i shëndetshëm. Krejt çka jo vyn janë, ose i merrni tash këto fletat e petersiles, i pastroni mirë të magdanozit për ashtu, i pastroni mirë me ujë edhe i grini në pjesë të vogla. Mandej, gjatë ditës, pra mundeni me hongër, dy lugë të gjelës me magdanoz të freskt, ose një grusht, së me thonë të ashtë sa e këni dorën, një grusht pra, me magdanoz të grirë. Është shumë i shëndetshëm edhe ka mja u gërdit të cigaren që keni me lonë krejt, edhe keni me pështu mushknit e juve, keni me pastru mushknit e juve, vitamin sa doni, pra një kanë thonë, hani molla e lene cigaren. Me të vërtet ja vlen edhe është shumë i shëndetshëm edhe ja vlen të aprovoni pra. Çdo ditë, si që thash, i merni nga dy lugë të gjelës i grini im, i hani qëfar do kuo dëshironi, një shembull mëngjes, një mbrëmje, ose e ndoni kapak kapak këto dy lugë të gjelës, i ndoni krejt ditën që ti konsumoni pra. Që është do një, vetëm se duhet me qenë pra dy lugë të gjelës, ose një grusht, si që përmenda. Vetëm këto gjethet e gjelë, bërta që pastruar mirë pra te magdanozit. Me të vërtit, është shumë i shëndetshëm, si kurse për trupin, ashtu edhe për juve me lomë cigaren, pra duhonin. Kjo ishte me të vërtit një recetë që disha të ndoj me juve. Juve përshëndes për zemërsisht, nëse e provoni, do bindeni vetë. Faleminderit për përkrahin që ma bëni, faleminderit për komentet e bukura, deri në recetën e radhës, nga kuzhina Nerit, ju them, mirupafshim.